Ligjvënësit opozitar të Komisionit për Shëndetësi kanë akuzuar qeverinë për dështim në menaxhimin e pandemisë COVID-19. Antarët e këtij komisioni derisa vlerësuan si shqetësuese dhe alarmuese arritjen e rasteve pozitive dhe atyre të vdekjeve, kërkuan dorëheqjen e ministrit të Shëndetësisë Arben Vitia. Keni shpresë të interesimin dhe një pjesë. Deputetët opozitar kritikuan qeverinë për menaxhim të dobët me pandeminë. Nën kryetari i Komisionit për Shëndetësi, Armen Zemaj, ka thënë se rritja e rasteve ishte shqetësuese, por më brengosëse humbja e jetëve të qytetarve nga koronavirusi. Në kohën kur numri infeksionit ka kaluar numrin 800 dhe numri infeksionit ka kaluar numrin 1000, e tutje, Ministri Shëndetësis i ka propozuar Qeverisë Republikës së Kosovës masa apo edhe zgjatim të orareve të këmbullimit të njerëzve. Ndërkaq Bekim Haxhiu i PDK-s menaxhimin e situatës me pandeminë e ka quajtur dështim total. E fajin ja ka vënë ministrit të Shëndetësisë Arben Vitia, për çka kërkoi edhe dorëheqjen e tij. Me vdekje nga 30 qytetar në ditë, edhe mos më pas veprime të dhura, është përgjegjësi totale, pa përgjegjësi totale e kësaj qeverie. Shemseddin Dreshaj nga radhët e AK-s, derisa vlerëson se gjendja pandemike në vend vazhdon të jetë rënduar dhe spitalet janë të mbushura, paralajmëron numër të lartë të vdekjeve si pasojë COVID-19. Iluzore është që të fillojë mësimi me 20% të stafit arsimor të vaksinuar. Dul nikori 1 shtatori, pastaj 13 shtatori, tash 26 shtatori, ju them, hapur që para datës 1 tetor, iluzore është të pritet fillimi i mësimit. Situatën e rënduar për shkak të koronavirusit dhe variantit Delta, Haxhi Avdyli i Lëvizjes Vetëvendosje e ka arsyetuar me atë se e gjithë bota, përfshirë edhe vendet që arritën të vaksinojnë 90% të popullatës, e patën të vështirë ballafaqimin. Sot në gjitha qendrat kemi një furnizim me antistenave, jo përmes bocave, ka një kapacitet shumë të shtuar dhe pacientët tonë nuk janë duke vujt për oksigen, nuk janë duke vujt për trajtim dhe nuk janë duke vujt edhe për mungesë të shtretërve. Në fund të mbledhjes nisën përplasjet mes ish-ministrit Zemaj, i cili kryeson të këtë mbledhje, dhe deputetit nga Lëvizja Vetëvendosje Mirsad Shkreta. Propozimi edhe se ish-ministër, përveç që bën populizëm, e bën kritik për fakultetin